Për herë të parë në qytetin e Maliqit realizohet ekspozita Vjeshtë në Maliq, duke promovuar resurse turistike në të gjithë territorin e bashkisë Maliq. Ja rreth 20 piktura nga 13 piktorë të cilët kanë marrë pjesë në këtë ekspozitë. Gëzim Topçiu, kryetari i bashkisë Maliq, falenderon të gjithë piktorët të cilët kanë sjellë personifikimin e elementëve të turizmit në territorin e bashkisë Maliq. Ka filluar që dje pothuaj në gjithë territorin e bashkisë Maliqit. Është një promovim që po i bëhet edhe resurseve tona turistike. Shere e parë që realizohet një ekspozitë e tillë. Është për të falendëruar gjithë grupi piktorëve të cilët në një farë mënyrë kanë hedhur në letër, kanë hedhur në telaj atë çfarë ne e shikojmë çdo ditë, por nuk e kemi të materializuar. Kështu që është shumë e rëndësishme, unë dua t'i falenderoj të gjithë për këtë nisëm. Në farë mënyrë drejtoria e kulturës, zëvendës kryetari i bashkisë janë marrë eksaktësisht me këtë punë gjatë këtyre dy ditëve, duke ndjekur të gjithë grupin e piktorëve në të gjithë territorin e bashkisë dhe sot kemi një produkt i cili në një farë mënyre personifikon të gjithë ato elementët turizmit që nuk është pak edhe në bashkinë e Maliqit, që duhet të promovohet, duhet të shikohet nga të gjithë për të bërë pjesë e gjithë turizmit të qarkut Korçës. Ndaj dhe besoj le të jetë kjo një fillim i mbarë për projekte të tjera, për ekspozita të tjera të kësaj natyre. Kryetari thotë se aktivitetet të tilla nuk do të ndalen nga pandemia, duke vazhduar me të tjera aktivitete në respektimin e të gjithë masave kundër COVID-19. Por kjo s'do të thotë që ne s'do të merremi me aktivitetet kulturore apo veçanërisht pikturat, të cilët nuk kërkojnë edhe në një grumbullim të madh njerëzish, gjatë përgatitjes, gjatë përpilimit të tyre, do të thotë që jemi munduar ta ruajmë dhe po kjo do të thotë që edhe në të ardhmen ne do të vazhdojmë aktivitetet tjera kulturore, artistike, të këtij lloji apo edhe të llojeve të tjera. Në këtë ekspozitë morën pjesë administrator, artashës dhe banorë të qytetit të Maliqit.